Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, takohemi edhe ditën e sotme në këtë transmetim të drejt për drejt këtu në Report Televizion në emisionin Shtypi I Ditës dhe ju. Si çdo ditë tjetër do jemi fillimisht me ditët kryesore të gazetave dhe më pas në pjesën tjetër do të presim telefonatat tuaja për të diskutuar për një temë dite që sot sigurisht e kemi përzgjedhur duke ju referuar edhe aktualitetit politik. Por për momentin dalemi tek të përditshmet e para është shqiptarja.com si çdo ditë tjetër e cila për ditën e sotme hapet me këtë kryerartikull. Drejtësia e re Këshilli I lartë I gjyqësorit I hap rrugë gjykatës speciale do të gjykojë politikanët pas vitit 1990. Dokumenti I qeverisë më 2020 nis konfiskimi I pasurive të zyrtarëve të lartë nga struktura e posaçme antikorrupsion, zbulohet plani për goditjen e korrupsionit deri në vitin 2023 nga Adriatik Doçi, një shkrim që vjen sot në faqet 2 dhe 3. Blofi I Partisë Demokratike, Basha s'dha asnjë qindark, por Shqipëria mori financime për 3 projekte madhore. Asnjë nga 180 milion euro të BE që u dha vendeve të Ballkanit Perëndimor për projekte kombëtare infrastrukturore për 2019 është ndëshkim I qëllimshëm kundër një qeverie të korruptuar dhe të lidhur me krimin, në faqen 5 I plot shkrimi. Zgjedhjet e 30 qershorit, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve sqaron ndryshimin e shifrave të pjesëmarrjes në votim të dielën, në faqen 4 gjeni shkrimin. Rigjykimi pas 2 dekadash, familja e Azem Hajdarit përballë Izet Haxhis. Në faqen 7 nga Elton Gjyno dhe ekskluzive për Report Televizion, Rusia reagon për krizën politike dhe deklaratat e Ilir Metës, në faqen 6 vjen I plot shkrimi. Mëtej, përfitojnë dëmshpërblim deri më 27 shtator, emrat e trashëgimtarëve duhet të plotësojnë dokumentacionin përkatës në mënyrë që të marrin këstin e tretë, pritet për të përndjekurit në faqen 10 dhe 11. Goditja e grupit, kontrata notariale e përgjigjet zbuluan të dënuarin me burg për jetë, në faqen 12 nga Elton Gjyno. Himar, hajdutët me maska torturojnë çiftin e pleqjve për 800 euro, në faqen 7 dhe Durrës, zjarr në bashki Vangjush Dako asnjë dëmtim në materialet dokumentore, në faqen 7 vjen I plot shkrimi. Së bashku me të përditshmen shqiptarja.com si çdo të diel tjetër vjen falas edhe suplementi kulturor Rilindasi, në të cilin sot gjeni këto shkrime. In memoriam Vilson Kilica, 3 vjet pa mjeshtrin e parë të pikturës moderne shqiptare. Si nisi të sillte në moshën 30 vjeçare, eksperiencat më moderne në artet figurative të kohës dhe pasojat që pati me ndëshkimet nga diktatura, nga Ylli Drishti në faqen 6 dhe 7. Është Palengjulli, jo Dimitër Fargu, autori I librit të parë për Skënderbeun, nga Behar Gjoka. Sani Bollati, një vjersh si dëshmi e tragjedisë Çame, nga Enver Kushi. Zudi Dervishi, poetika e tij plot shqetësime për problemet shqiptare e të përboçme, nga Sazan Goliku dhe tregim nga Zia Çela, zonja e verbër, nga faqja 13 deri në faqen 20 I gjeni sot të gjitha këto shkrime. Me kulturën ndahemi nga e përditshmja shqiptarja.com për të shkuar tek një tjetër gazetë. Në këtë moment është radha e faqes së parë të gazetës Panorama që hapet me kryerartikullin për çdo kategori ligji I ri si ndryshon mosha e daljes në pension. Qeveria ndryshon sërish skemën e pensioneve, zbardhet shtesa deri në 65% të pagës për forcat e policisë, si do të aplikohet pensioni I ri suplementar, në faqen 7 e gjeni shkrimin. Partia Demokratike nxjerr dokumentet për falsifikimin e 30 qershorit, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve zbulon fajtorin, në disa vende nuk kap telefoni. Përplasja për numrin e votuesve, balla kanë bërë keq llogarit, në faqen 2 dhe 3. Kundër vendimit të prokurorisë, skandali si u fshin përgjimet për drogën me urdhër të kreut të policisë, në faqen 8 dhe 9. Monika Kryemadi, shkarkimi I Ilir Metës destabilizon Ballkanin, në faqen 5 deklarata e kryetares së LSI-së dhe mëtej nga talenti I fëmijëve tek rikthimin e skenë, rrëfimi I Invamulës ka humbur komunikimi mes njerëzve. Sopranoja rikthehet në skenën shqiptare me mik, publiku ka dëshirë të më dëgjoj, por edhe unë kam nevojë për të. Në faqen 18 dhe 19, ndërkohë që shohim për radhëm një foto qendrore të sopranos me famë botërore Inva Mola. Në Vuno, maskat dhunojnë çiftin e të moshuarve, u marrin 800 euro raki e vaj, në faqen 11. Suplementi shëndeti, këshillat e mjekut për diabetikët, kujdesi gjatë ditëve të nxehta, nga faqja 13 deri në faqen 16. Shkrimet e tjera, vath në vesh ngushëllime Zoti Veliaj nga Edmond Tupja dhe opinion shëmtia e mungesës së respektit në shtetit nga Luan Rama, në faqen 21.
Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Panorama dhe të gjithë titujt e publikuar në të. Do të shkojmë tani tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për faqen e parë të gazetës Tema, që për sot hapet me kryeartikullin për paskenat e reagimit të ashpër të presidentit, a është Meta kurbani i marrëveshjes së dytë të Bashës me Ramën. Në faqen 3 e lexoni këtë shkrim, ndërsa në foton qendrore shohim kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe presidentin e vendit Ilir Meta. 10 mitet e rreme të opozitës për 30 qershorin, në faqen 4 dhe 5. Rubrika Antena brenda familjes, Hasbiu i ofron ndihmë për mallkime kërcënuesit nga Facebooku, dhe rrëfimi i Sokol Oldashit, si i vollën zgjedhjet Berisha dhe Basha në Partinë Demokratike, në faqen 4 e gjeni shkrimin. Editoriali i ditës mban titullin Partia Demokratike po keq përdor Metën si gogol për perëndimin, nga Merobaze, në faqen 8. Lulzim Basha po miraton në heshtje qëndrime antiperëndimore të Ilir Metës. Vetë ka bërë kujdes të mos arkivohet asnjë frazë e tij kundër SBA, kundër halucinacionit të epokës George Soros apo kundër diplomatëve perëndimor në Shqipëri. Ka lëshuar përpara Ilir Metën dhe Sali Berishën, njëri si kamikaz që po kërkon heronj të ngjashëm në historinë botërore shqiptare, me shpresë se do të jetë hero, në faqen 8. Lorenz Vangeli në 30 qershor humbën të gjithë, por opozita fitoi vetëm çelësat e bulevardit. Një batutë jashtëzakonshme vërtetë plot nuanca në Tiranën e viteve 80. Sot i kanë pasur unë çelësat për të hapur e mbyllur bulevardin. Kjo shprehje i referoi njërit prej mundësive të vetme për të dhënë pak ngjyrat gëzueshme, gris monotone të kryeqytetit komunist, me një shëtitje në këmbë pothuaj 1,5 kilometër vajteardhje nga Lulishtja mbas shpinës së Skënderbeut mbi Kal, vijon në faqen 8 dhe 9. Çapajev Gjokutaj, presidenti forcë frika apo strategji komunikimi. Performanca e presidentit të Republikës Ilir Meta në konferencën e fundit për Shtyp nuk ishte si zakonisht. Prej 5-6 vitesh faqet e tij në publiku janë nënshtruar disa motove të shkurtë dhe të ndërtuara mbi të njëjtën strukturë, si me qetësi dhe dashuri, me qetësi dhe përgjegjshmëri apo me qetësi dhe shqiptari, vijon në faqen 9 shkrimi. Mëtej në faqet e brendshme keni mundësi të lexoni Monika Kryemandi, pallatin e bëra në tokën e babait, paratu andava në bank fëmijëve, isha me kancer. Në faqen 5, përgjimet bombastike që tronditën udhëheqjen, rastësia çuditshme me ngjarjet aktuale në romanin satirik të Leka Bungos, seks, politik, tendera dhe korrupsion, në faqen 10 dhe 11. Të ishin të gjithë titujt e pasqyruara në faqen e parë të gazetës Tema. Në këtë moment do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Dita që hapet me kryartikullin Info analizë do të ketë negociata apo dialog. Çfarë tha dje një ish-ministër i afërt me Ramën dhe a do të munden edhe këtë herë ta kalojnë tufën e minjve nëpër mustaqet e ndërkombëtarëve? Do të dorëzojnë veten, bashkëpunëtorën apo baballarët e tyre politik? Si po përpiqen të dy paskuintave për pazarin e radhës, po ndërkombëtarët apo katiten për fillimin e ndëshkimit të papritur? Cili është njeriu i negociatave për Edi Ramën dhe çfarë pritet të ndodhë me bashkitë e fituara, ujërat e tërhequra nga PD dhe LSI dhe krenarët pa gjë në torp të rilindjes? Në faqen 2 dhe 3 keni mundësi ta lexoni të plot shkrimin. Deri në cilin nivel u implikua policia e shtetit në kanabizimin masiv? Skandali, zbulohet urdhri sekreti i kryepolicisë për shkatrimin e përgjimeve që prishin hetimet për të zbuluar se kush ishin pronarët e një parcele të madhe me mira bim kanabisi, në faqen 10 i plot shkrimi. Një lirik e shkruar në një tunel fejtine në Batër Martanesh, nga Arbenduka në faqen 6. Kush përfitoi nga Poznani dhe pse kritikohet procesi i Berlinit, analiza vjen në faqen 8. Ulemi në krye për të parë të tjerë tituj projekt ligji, skema e re e pensioneve për policët, më 25 vite përfitojnë 65% të pagës, detajet vinë në faqen 11. Ndërkaq në brendësi nga faqja 12 deri në faqen 14, Milto Sotir Gura dhe proza e tij, 1884-1972 nga Nasho Jorgaçi. Koha kur kërkohej llogari edhe për një libër, dokumenti në brendësi dhe speciale 5 faqe për pushkruesit, zbavitje fjalë kryqe dhe kuriozitete suplementi në brendësi. Nga e përditshmja Dita do të shkojmë tek faqja e parë e një tjetër gazete. Në këtë moment është rradha e Kohajone, e cila hapet me kryartikullin Opozit nesër me tullumbace dhe fjalime do përmbysni Ramën. Kjo është pyetja që shtrohet ditën e sotme. Tashmë opozita i ka humbur të gjitha, mandatet e deputetit, bashkit, këshillat bashkiak, drejtësinë e pavarur siç votoi 3 vite më parë.
Prokuroria nga e shtetit ka kaluar tek e qeverisë. Mirëqenia popullore po rrënohet, rinia po ikën jashtë shtetit, po humbet dhe lirinë e medias me ligjin që pritet të censurojë portalet. Ndaj pyetja lind, e çka për të humbur më shumë opozita dhe populli? Si duket dita e re në shtator, kryeministri edhe do t'i arrestoj. Ndaj prap pyesim me tullumbace dhe fjalime për mbysjet Rama, në faqen 3 është i plot shkrimi në formën e kryer artikullit të ditës së sotme. Bashkëfton shqiptarët në protest, nuk ka kthim pas derisa betejë kundër Ramës të fitohet. Në foto shohim kreun e Partisë Demokratike dje gjatë takimeve me qytetarët në Kavaj dhe kryemalli, qeveria nuk përfaqëson më shumicën e shqiptarëve të shembim sistemin e Ramës. Edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemalli ka patur dje disa takime në kuadër të 8 Korrikut. Forum nga Ylli Dilgjeri, reforma në drejtësi në dorën e Ulsiut që volli vota, në faqen 9. Ish deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Shezai Rokaj, samiti i Polonisë Shqipëria me gisht në gojë, në faqen 6. Denoncimi skandalet e 30 qershorit, mira vota më shumë se votues në Elbasan, në faqen 5. Tubimi shqiptarët e Amerikës sot të protest në Washington, mos mbështesnin qeverinë e korruptuar Rama. Dhe shkrimi i fundit, ish deputeti i Partisë Demokratike Shehaj nuk ka marrëveshje me Ramën, nuk dolëm nga parlamenti të rrisim pazarin. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Koha Jon dhe shkrimet e saj, ndërsa tani do të shkojmë tek e përditshmja sot, e cila është e fundit sa u takon gazetave politike, sepse më pas janë ato sportive. Sot hapet me këtë kryer artikull, ambasada ruse me nëmbrojtje Ilir Metën sulmon me gjuhë rrugë gazetën Sot për intervistën e presidentit në mediat e Moskës. Në faqen 2 dhe 3 vjen i plot shkrimi. Ndërsa më tej keni mundësi të lexoni fundoset Ilir Meta, ja si pritet të izolohet nga mazhoranca pas shkarkimit nga parlamenti drejt pezullimit deri në ngritjen e gjykatës kushtetuese. Edhe ky shkrim cilin sot e gjeni në brendësi, ndërsa më tej vijojnë artikujt nga Politika, për plasje të forta në opozit, Lulzim Basha distancohet nga Monika Kryemalli për 13 tetorin, LSI përgatitet për të futur në zgjedhje. Fillojnë përçarjet mes Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike, shkak është bërë mungesa e koordinimit në qendrimet e tyre sa i takon agjendës së opozitës dhe zgjedhjeve lokale. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar 13 tetorin si datë të zgjedhjeve vendore, por ky vendim i kreut të shtetit duket se është mirëpritur vetëm nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe jo nga Partia Demokratike. Në faqen 5 e lexoni të plot shkrimin. Presidenti tenton të intimidojë drejtësinë, ja dy nene që ka shkelur me letrën ndaj Këshillit të Lartë të Gjyqësorit i rrëmben kompetencat kuvendit. Në brendësi shkrimi. Opozita nesër në protest mbështetësit e Sali Berishës presione për skenare dhune, Lulzim Basha i tërhequr pas ultimatumit amerikan, në faqen 4. Nis vetingu në polici, përjashtim për jetë për këto që ka probleme, Ministria Brendshme zbardh procedurat që do të ndiqen. Ministria Brendshme ka bërë gati terrenin për të nisur vetingu në radhët e policisë. I pari që do të kalojë në sit brenda Korrikut është drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu, ndërsa më pas do të vijohet me zëvendës drejtoreshën e përgjithshme Aida Hajnajn, Gjovalin Lokën e tjerë. Rama furtun në deg, analizë në çdo qytet për rezultatet e zgjedhjeve, shkarkime në zonat me pjesëmarrje të ulët. Rezultati i zgjedhjeve të 30 qershorit pritet të sjellë furtunë në radhët e socialistëve. Në shumë qytete pjesëmarrja në zgjedhjet e së dielës ishte e dobët, ndërsa shumë vlet votimi dolën të pavlefshme në faqen 7. Samir Kumbaro, filmat e kanë humbur shkëlqimin e dikurshëm, duhet të realizohen nga profesionist dhe jo anonim. Kinematografia në vend ka probleme jo vetëm për buxhetet e pakta për filmat, por edhe për punën që bëhet sot për realizimin e tyre, thot shkrimi që vijon në faqen 19. Të tjera shkrime, ndryshon ligji, ja si do të eliminohen emërimet nepotike në drejtësi, nuk ka më familjar dhe të afërm në gjykata dhe prokurori. Kuvendi po ecën në rrugë të drejtë për amendimin e neneve të ligjeve të reformës në drejtësi, të rëzuara nga gjykata kushtetuese në faqen 10. Hynë në fuqi vendimi ja kriteret e reja për përfitimin e kredive të buta, procedurat për subvencionimin e familjeve në nevojë që aplikojnë në faqen 11, ndërsa komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17. Nga Bardul Bejko, Brukseli rrezon Holandën dhe entuziastët tanë të bllokimit të vizave.
nga Pandeli Bardhi, kush i futi gjindët presidentit, dhe nga Fatos Çoçoli, Polonia, integrimi dhe kontrolli i lartë i shtetit. Nga i përditshmja sot do të shkojmë tek gazeta sportive Panorama Sport, e cila hapet me këtë kryartikull: Champions i Partizanit, Lerda si James Bond. Ky është titulli kryesor për ditën e sotme. Trajneri fiksohet duke studiuar Karabakun, stërvitje speciale për lojtarët. Zbulohen porositë e italianit, trashi në stol dhe një surprizë në sulm në faqen 2 dhe 3 i plot shkrimi. Më tej keni mundësi të lexoni: Berisha firmos tek Spal, italianët hedhin dyshime për kontratën, flitet për portierin e kombëtarës shqiptare të futbollit në faqen 11 dhe shohim një foto të tij duke kryer dje vizitat mjekësore, ndërsa Baka i bën dopjet në Bielorusi, Çekiçi i thyen Partizanin e Beogradit. Më tej kontratat: Shameti dhe Rama një min me sahat të Kuksi, në faqen 4 e gjeni shkrimin. Shkodranët, vllaznia në dilemë për trajnerin Canaj, në faqen 7. Kosovari Teuta humbet Avdylin, nuk merr dot vizën, në faqen 4, dhe Skënderbeu: Fakic ju tregoj planin e Merkatos, në faqen 6. Tirana Lila 2.000 euro larg firmës. Klubi i ofron 10.000 euro në muaj, por mbrojtësi kombëtarës kërkon 12.000. Andilila dhe Tirana janë 2.000 euro larg. Lojtari dhe klubi Bardhe Blu janë duke negociuar për afrimin e lojtarit kombëtarës tek Bardhe Blut, por deri tani nuk ka asnjë marrëveshje. Situata është bllokuar tek rroga që pretendon lojtari dhe ato që ofron Tirana. Presidenti Refik Halili ka vënë në tavolinë 10.000 euro, ndërsa ai kërkon 12.000 në faqen 5. Shohim edhe disa shkrime nga futbolli botror. Kupa e Amerikës, Messi e mbyll me turp, sherr dhe kartoni kuq, në faqen 21. Finalja, Brazili do trofeun, Peruja i tremb me një madjestar, në faqen 20. Inter, Marota, Icardi dhe Nainggolan janë jashtë ekipit, në faqen 15. Juventus, Matiz de Ligt telefonon Sarin, Ken drejt Ajaxit, në faqen 14. Milan zyrtarizon kokë krisurin Theo Hernandez, në faqen 16. Dhe Gjermani, leva përjet tek Bayern rinovon deri në 2023. Me kaq shkrime përfundojmë shtypin e ditës për këtë të diel këtu në Report Televizion. Ishin këto titujt kryesorë të gazetave, shikues të nderuar, e mbyllëm me të përditshmen Panorama Sport, ndërsa sigurisht në faqet e para të tyre, në secilën ka patur një hapësirë politike, kryesisht për protestën e 8 Korrikut, të ditës së nesërme që pritet të mbahet nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, duke nisur që nga ora 20 e mbrëmjes. Një protestë e cila vjen pas zgjedhjeve të 30 qershorit dhe është 11-ta në mosgaboj në total, që prej 16 shkurtit kur Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim lanë kuvendin duke djegur mandatet e deputetëve. Flitet shumë që mund të rikthehen sërish të aktet e dhunës. Opinioni publik sigurisht e komenton ato se çfarë pritet ndodh në një moment kur Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk kanë se çfarë të humbasin më, sepse tani nuk kanë asnjë përfaqësim as në nivel pushteti qendror, pra po as edhe në atë vendor. Nga ana tjetër është gazeta Koha Jon, për shembull, e cila sot është hapur me kryartikull: Nesër me tullumbace dhe fjalime do ta përmbysni Ramën, siç duket për të paralajmëruar edhe ato se çfarë mund të ndodhë ditën e nesërme. Asnjë hapas thot Partia Demokratike, asnjë pas thot Lëvizja Socialiste për Integrim. Pyetja që kemi shtruar për ju ditën e sotme: a mendoni që ditën e nesërme, pra a mendoni se do të rikthehen aktet e dhunshme në protestën e opozitës ditën e nesërme? Sipas sondazhit të drejtanishëm, 65% kanë votuar jo, 35% po. Mbetet për të parë se si do të jetë ky sondazh deri në fund, ndërsa mirpresim komunikimet tuaja deri rreth orës 8:15 minuta, kur ne do të jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Mirpresim telefonatën e parë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Mirëmëngjes, alo që ditë mirë, Besi. Faleminderit, më thuaj. Besi, asgjë s'ka pëndodh. Asgjë. Ata, Besi. Po. Ata lefi kot. Ata i ka shkatharruar Rama. Po ajo, unë çuditën ti, Besi, me atë prokurorin, se fle gjuma ajo, Arta Marku. Fle gjuma ajo. Dosin e ka tavolin. Ta rëstoj, Lulin e Monikën Lirin. Maroj filmi. Ajo dosin e ka aty në tavolin. Qa pret ajo. Ajo më spresi fare. Ajo t'i arrestoj ata. Që dhe 3 maroj filmi. Po.
Për ajo ngrit populli. Ngrihemi, ne skatarojmë, nxjerrim nga dritarja i limetër. E nxjerrim nga dritarja, bashkë me atë kurvën. Monikën. E mbyllim komunikimin e drejt për drejt, do të kujdesemi që ky numër të mos telefonoj asnjëherë më në emisionin ton. Do të kërkoj edhe nga regjia, sepse ne nuk mund të marrim asnjë lloj koste përsipër për njerëz të tillë të cilët nuk kanë as minimumin e edukatës për të telefonuar në një emision mëngjesi. Kështu që sigurisht do të komunikoj edhe me kolegun Kapxhiu që të mos kemi asnjëherë më telefonata nga numrat të tillë. Është një masë që cilën ne nuk e kemi marrë asnjëherë tjetër, po detyrohemi për shkak të gjuhës absolutisht të papërshtatshme, me gjuhës së urrëties që nxitet çdo mëngjes sa herë që ka telefonata nga persona të tillë. Kështu që kërkojmë ndjes për të gjithë teleshikuesit, kalojmë tek komunikimi i radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Ju uroj emisionin dhe do të them një 2-3 llafe se vështirësi që kapim ju keni audiencë shumë të lartë të emisionit tuaj. Po. Që dy gazetarë që më të një emision ju përshëndes. Faleminderit. Robesi. Po. Dëgjojmë ne socialistë që jetojmë në fshatën e për lagje qytetësh. Pim kafe, rrim bashkë, jemi shqiptarë, jemi vëllezër, që mbledhemi si e kushi. Por që ti bëjnë të një politikanë se këta të nxisin urrëtin, të nxisin gjithë të keqen për arsye veç pushtetit vet. E në kafe ku pim të shimë ne kur bëjmë gallat politike. Jo, nuk kap në për gallat, bëjmë gallat e themi të në demokratëve. Në djeti kokën nga unë fistani Monikës se veç të poshën dhe keni. Ishtë një parti që lidhet në pushtetin veç për korupcion, për interesat veta personale politike të një partije të dy persona të bashkëshort i Lirë dhe Monikë. Është fatkeqësi, faktikisht, e Partisë Demokratike. Po. Shumë fatkeqësi që e ka në ka këtë lloj koalicion opozitar. Shumë fatkeqësi. Sepse ne e shohim, gjykojmë, e mendojmë që këtë është interesi veç i pushtetit. Është thotë ketë president mashtista, presidentë nderuar që kanë kalu në vendin tonë, i kesh president atë zotëri. Shumë fatkeqësi. Kalova i kesh spaku, kalova spaqin, në shumë fatkeqësi e madhe. Presidenti është Komiteti Popullit, presidenti të gjithëve. E qartë. Nuk mund të mbi partë, nuk mund të bëhet ai populli të gjithëve. E qartë. Gjithë se e besi. Po, për ta mbyllur që të lëm hapësirë të tjerëve. Mirë, falenderojmë telefonuesin që u bë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Shudira mirë. Mirë, faleminderit. Juve? Nuk i heq asnjë presë para folësit. Lësia gjithmonë ka luftuar për pushtet për korrupsion. Tani do të bëj një pyetje të lutem, që nga data 6 në shkurt deri më sot Sa çfarë? Sa sondazhe kemi nxjerr aty sa? Tani janë 90-120 sondazhe. Po tani duhet ta llogarisim me ditë, se ne jemi në transmetim të drejt për drejt çdo ditë, nga 16 shkurti i bie diku te 4 muaj, kështu që më shumë se 100 sondazhe sigurisht. Po i bie shkurt 100 sondazhe. Një mesatare, po. Sondazhe kush i ka fituar? E majta apo e djatha? Tani ne nuk e dim çdo ditë, nuk është se kemi mbajtur me aq shumë shënime, po. Jo përqindjet. 65, 35, 65, 72, 30, 28. Po. Tani, qapo ata jo kemi fituar, jo e majta s'ka drejt pushtet të qeverisit. Po dakord, po, sondazhet që publikojmë ne janë një lloj indicie, por nuk mund të merren të mirë qëna për faktin sepse për shembull sondazhet publikohen votohen nga ata që janë përdorues të rrjeteve sociale. Një pjesë e madhe për shembull e moshës së tretë nuk i përdorin rrjetet sociale që mund të kenë mendimin e tyre apo edhe drejtën e votës. Prandaj që është indicie, jo diçka që mund të jetë e saktë se kështu mendojnë shqiptarët në bazë sondazheve to. Po. Tani do vemi në datën 13 dhjetor në zgjedhje.
Po. Ne socialistas nuk do vemi, fare. Sepse dhe komisioni e kemi tonin, komisioni është joni, do bëjmë dorëheqja ta Denar Biba me shokët, do mete zguri vetëm. Qa zgjerjes janë këto? Qa presidenti është këtë mbi të gjithën? Po, e kuptoj. Mirë, të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ju lutem sa herë që komunikojmë së bashku të ulni zërin televizorit dhe më dëgjoni përmes telefonit sepse ka vonesa. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirë se u jeta. Mirë, vetëm të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Po. Më thuaj. Po pse kujti Henri Meraku për se në do vriten apo jo? Po keni kaq merak se dojnë trazira, shkollin ndalojnë nërva. Jo, nëse kemi me merak, ne kemi bërë thjesht një pyetje. A, thjesht një pyetje. Po. Po tani, pyesti ata që dalin atje, që ju thonë, edhe ata që kanë qeverin, se ata e dinu mirë. Ja këto. Mirë, e qartë, faleminderit. Shkojmë tek një tjetër komunikim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Di lutem uli pak zërin televizorit sepse po dëgjoj veten edhe mund të ketë vonesa. Ullëre ka, ullërës. Po, më thuaj. Tash i përsa i përket protestës, Po. si pas mendimit tim, do të betë edhe unshme. Se ta socialistët për kërë vetë dhunën. E dyta, me atë paraporsin e parë që foli, atë gjuhë të aty që foli, i pari të të shkoj a y brenda, pasaj të shkoj Mona e Saliu e Salivica. Atë gjuhë që përdore a y është gjuhë antikomuniste. Nuk u ofendojë tjeti, se unë po të si Monika, unë i manu me telefonit edhe jef në gjyqë. Që të përdojë ato kurbe butanë, absolutisht që Po s'ke nevojë të përsërisësh, se i dëgjuam, të lutem tani, se po bëhemi... Kur do të ketë pra të gjuhë që E përdojë? qartë, po sigurisht duhet kënë trup ata, po mos i përsërisim më, se në pikë të mëngjesit, po ofrojmë një komunikim jo të përshtatshëm për teleshikuesit. Mirë, do të shkojmë pa humbur kohë tek një telefonat tjetër, do t'ju kisha lutur që çfarë do lloj gjuhë që përdorin telefonuesit apo paraforcët në emision për cilën ne sigurisht marrim masa ndonjëherë edhe drastike, siç ishte rasti i telefonuesit të parë, për shembull, që do të mundohemi që të mos marrë më në këtë komunikim të drejtë për drejtë, sepse është hera e disa dhe ju nuk e dini që ne kemi shkuar në prokurori për disa raste për shkak të thirrjeve të tilla, unë bashkë me kolegun, kështu që do t'ju isha lutur që mos përsërisni ato që thon paraforcët, sepse nuk është e nevojshme, jemi në mëngjes dhe njerëzit nuk duan një emision të mbushur as me fyr, as me fjalë rrugë. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Do të trajtoj një tjetër problem që po bëhet sot në Amerikë para shtëpisë bardhë. Dhe unë kam shkruar në Facebook diçka, po e përsërit edhe këtu. Më vjen shumë keq që problemet e Shqipërisë transmetohen, qohen në Amerikë para Trumpit. Është shumë keq. E para, e dyta, Vatra është një organizata, një shoqat shumë dashamirëse për shqiptarë atje dhe shqiptarë këtu. Kjo Vatër është krijuar në atë kohë dhe ka një postulat të një ikone të Vatrës që është Konica, thotë Konica, që di mirë shumë dhe që Shqipëria me shqiptare nuk bëhet. Shkojnë shqiptarë dhe ndahen më dysh në Amerikë. Ta është Amerika dhe të gjitha shqiptarë e dinë që këtu në Shqipëri kemi dy lloj shqiptarësh. Një palë shqiptare që luftojnë për një kauzë e drejtë apo e padrejtë përkrahen nga Amerika dhe BE-ja. Dhe një palë shqiptare që nuk përkrahen nga ashtu dhe BE-ja. Dhe çka bën këta
shqiptar opozitarë, kanë zjerë si kartë, si gjollë, si dërri maksimum nga ajo, apo si asë, kanë zjerë Sorosin. Turpi Zotit me Sorosit janë shkirë të gjithë para ashtit tanë të nderua, me Saliua, me Edje, me Nanë, me të gjithë janë shkirë. Ta shien nxjerri si kartë, pse nxjerri si kartë, për të bështëruar njëri tjetrin. Turpi Zotit të dashur shqiptarë, që e transmetoni, kemi problemet tona shumë kemi probleme. Edhe ju gazetarët kemi probleme, edhe ne kemi probleme, edhe nuk kemi asnjë të mirë. Dhe dashi dalim dhe do ta gjejmë me këtë ndarje, me këtë dashi të jashtëzakonshme. Më vjen shumë keq për Vatrën, do të thëmë gjitha të shqiptarëve të nderuar, të respektuar të Vatrës, mos të merren me parti tona në Shqipëri, por ta bëjnë partinë tonë në Shqipëri, atë që duhet bërë. Kaq kisha i dashur. E qartë. Mirëpafshim. Mirë, faleminderit që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Në këtë momentin shikues të nderuar do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish pas pak së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Mos u largoni. Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar për drejt, pasi u njohëm me parashikimin e motit, temperaturat minimale dhe maksimale për ditën e sotme dhe të nesërme, por po ashtu ndoqëm edhe një hapësirë të shkurtër publicitare. Do të vijmë diskutimin ton tashmë për temën nëse do të ketë akte të dhunshme nesër në protestën e opozitës ose ajo se çfarë mendoni ju, por gjithashtu mund të na jepni edhe një mendim për mënyrën se si duhet të organizohet kjo protestë ose mbi gjitha, a duhet të organizohet një protestë e tillë kur kanë kaluar tashmë më shumë se 10 tubime të organizuara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim para zgjedhjeve të 30 qershorit. Në këtë moment do të presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Po, beso. Po, më thuaj. Ishe diçka, unë nuk do t'i futem atyre që jo shajnë bëjnë për politikën. Ata një nuk do t'a qojë, tjetër do t'a marrë. Unë kisha një hall personal. Po, më thuaj. Kam thënë një herë tjetër, unë kam bërë ato legalizimin e shtëpive. Edhe legalizimin e shtëpive. Doli një ligj, çera brenda 45 ditëve, po pagove këto taksa, këto merr certifikatën e procesisë në dorë. Mirë, po shkoj atje, nuk ka dalë tash derisa unë kam paguar pse mos ta marr atë. Po, çfarë zone, nga çfarë qyteti na telefononi? Durrësi, nga Durrësi çfarë? Nga Durrësi, po. Unë jam i ardhur nga Fieri. Edhe kam 30 vjet ashtu dhe pa certifikat pa gjë. Të lutem mbaj qik numrin shënim aty dhe mund të bësh një përpjekje se të kam marrë dhe një herë tjetër para një muaj. Po, sigurisht po. Jo, ideja është se ne kemi kontaktuar edhe për rastin tuaj edhe për rastet të ngjashme kemi kontaktuar me kolegët tanë të cilët janë në rrethe, pra korespondentët e Report Televizion, po është diçka që përket institucioneve dhe edhe ju e dini se sa burokratike është në Shqipëri të marrësh një dokument apo të aq më tepër kur bëhet fjalë për prona edhe për legalizime. Por shpresojmë që edhe institucionet që janë duke na ndjekur ta dëgjojnë rastin tuaj dhe pse jo të reagojnë për të dhënë sa më parë një ndihmë për problemin tuaj. Kam 30 vjetë i kam marrë në Durrës dhe mos marrë shletra shtëpie dhe i kam paguar gjitha dokumentat. Çfarë justifikimesh ju japin apo thjesht vonesa? Vonesa në burokratike, e ke parasysh. Shikon të dorta, nuk e di si ka dhe frikë marrin leka, nuk e di. Derisa unë i kam paguar gjitha tash, besoj se nuk ka të rritë punë. E kuptoj, mirë. Gjithsesi unë falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që e ndave me ne shqetësimin. Po, të falenderoj që u bërë pjesë e emisionit dhe që e ndave me ne shqetësimin. Sigurisht dëshira është e madhe për ndihmuar këdo që na drejtohet, por sigurisht ne kemi vetëm forcën e fjalës për ta përcjellë sa më larg të problemin, por vetëm kaq sepse në fund të fundit janë institucionet të cilët paguhen nga taksat tona ato që vendosin për çështje të tilla. Do të shkojmë tek telefonata e radhës pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Shikjo, vetë një shkencëtar. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Policia, mi e thonë, vizatërisë, policia mas kovemit dhe trimnia mas luftet nuk kanë vend të kërkon të thuj. Pa e dhe thuj, mi e fanë këritarit Partisë Demokratike që në hitë shafet për që mas ta shofim bojën më atë se ta tha
Mirë të tha Jozefina në Shkodër se koshjeti. Kaq pata, faleminderit. E qartë, faleminderit edhe juve që bëni pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, përshëndetje, si jeni një. Mirë se erdhe, mirë, faleminderit. Fatkeqësisht të tërnuar po shumë të lumtur. 13% që i shqiptarëve që votuan qeverisjen aktuale, qesin dhe gjoksin dhe flasin jashtë pikës. Është për me të ardhur keq, se kjo është një minutë i shturmë për Shqipërinë, për vendin tonë. I shtohet hallave tona, dhe nga vendin që unë flasë, kanë votuar 6% e popullsisë, dhe në një të nesër me ta pretendojnë edhe me drejtu vendin. Asnjëherë do ta shihsha ndryshe, nëse vërtet nuk do ishin shumë etiketa, pa pas nevojë mi përmend, shumë etiketa dhe me shumë fakte kundrejt kësaj qeverie, duke filluar nga droga, përdhunimi, prostitucioni dhe çdo gjë, dhe asnjëherë njerëzit e thjeshtë, por gjithmonë nga titullarët. Dhe çast më e keqja, u lanë me votuar të vetëm, në një qetësi absolute, duke mos marrë pjesë populli, duke mos marrë pjesë 86% e popullsisë, ata i mushën kutijat sa që në shumë vende dolen ma shumë vota se votues aktual. Dhe një realitet ne e kemi pa, e kemi transportuar dhe në medje që ishte dikun në qendër Tiranës, deri një gjysmë që të votua dikun të 3-4% e popullsisë. Ishte dikun që e keni lanë pamje direkte, këtë e kemi konfirmuar tash mbrapa, pra deri një gjysmë që ishin votu 3-4% e popullsisë dhe më dalin më ndryshe. Ajo që as me të vërtetë gjithë të militanta. Unë protestën e shatë. Në blokim çdo gjaje, nuk do të dëshiroja kur tjetë e lundshme, po vërtet të bllokoshin çdo institucion, të bllokote çdo lëvizje qytetarëve thjesht dhe të ishte vërtet një radim ndryshe. Shqipëria as shumë ma shumë se këta telefonuar që flasin me telefona si u mushet nga dikush tjetër. Dhe këtë kam konfirmuar se janë disa simpatizantë që u mushen telefonat vetëm fol diçka flasin. Po ashtu janë dhe disa analista që drejtën na kanë mërzit, na ka flasin. Dhe jo kërkoja zama tepër, vetëm një vetëm duke folur në një folur mbrapa, sa falsa flasin. E qartë. Inshallah protesta vërtet nuk ka me kene damshme për njerëzit, por duhet me kene blokueshme me çdo lloj gjaje dhe duhet me kene protesta ndryshe. Kaloshim një ditë bukur. Faleminderit që për pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, për të ndalur tek mbushja e telefonave. Sigurisht ne nuk mbajmë përgjegjësi as se ku i marrin lekët telefonuesit që bëjnë pjesë e këtij emisioni, as kush u ambush telefonat apo kush i sponsorizon. Ne falenderojmë çdo që bëhet pjesë e këtij komunikimi edhe mbi të gjitha që tregon etikën për të respektuar emisionin e mëngjesit, pastaj mendimet për njërin palë politike apo për tjetrën janë tërësisht tuaja dhe ne nuk na intereson as pak. Ne na intereson që ju të shprehni fjalën tuaj të lirë, që të jeni të lirë për të thënë atë që mendoni dhe më pas pjesa tjetër është pjesë juaja që ne as nuk duam ta dimë me gjithë respektin që kemi për ju. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Në lidhje me aluizmin e Tiranës kisha një problem. Po. Kam 7 vjetë që e kam blerë trullin nga aluizmi i Tiranës. Po. I kam paguar gjithë tutërimet. Kam marrë edhe lejnë e legalizimit para 7 vjetë. Ja kam përcjell hipotekës. Dhe kam 7 vjetë që sidhëm, thorodhatëm, shkoj te hipoteka. Me drejtohen që bëj një ankesë të Shqipëria që duam. Bëj ankesën të Shqipëria që duam dhe nuk me vjen asnjë lloj përgjigje. I baj disa herë, 2-3 herë, asnjë lloj përgjigje. Nuk e baj për komplimente, po këto janë fakte, i jap edhe me dokumentacion. Se unë kam hall dhe kam problemin që 7 vjetë kam pagu gjithë detyrimimet që i përkasin aluizmit Tiranës.
Kam shkuar dhe të kaluizmi Tiranë të zyra e shpronësimeve. Kërkoj dhëkëmën e shpronësimit prej 7 vjetësh. Dhe me qenë se unë e kam pagua trullin, që prej 7 vjetësh, se nuk me jetë dhëkëmeja e shpronësimit të pronarit, që dhëkëme shpronësimi dalin me 10 e me 100. Nuk e kuptoj, nofta nuk e di, dua në i gjo, apo të kaluizmi, unë nuk kam thënë, ju lutëm, qa më mungon mua, që nuk ma jetni prit edhe ca. Sot e kësaj dite, unë qëndroj pa marrë të certifikatën e pronësisë, kam marrë edhe certifikatën e nërtesës. Dua të di, kjo nërtesë, mbi se mbahet, a mbahet mbi trullin, që kam paguar unë, sepse këta nuk jetnin kot certifikatën e nërtesës, po mos ishte i lidhshëm trulli. Tashti unë edhe sa kohë duhet pres, i bej thirrje kryeministrit, i bej thirrje gjithë atyre organëve kompetente që të marrin në dorë, jo vetëm fatin tim, po aty mund të ketë shumë të tjerë, se unë kam parë kur kam shkuar, se kam shku shumë herë, nuk me është zgjidhur problemi. Me zgjidhin vardall, me detyrojnë edhe unë, biles me detyrojnë edhe të ngatrohem edhe me policinë që kanë vendosur aty. Dhe të bëhem i padurueshëm, sepse kam 7 vjetë. Si mund të zgjidhni? Ju lutëm juve, si gazetar, me shpresën e plot, se mund të shkoni kontaktoni me zyrën e shpronësimit. Dhe çfarë do bëhet me mua? Jo jallam, thonë para një ditë e gjysmë, kanë thonë jallam gjysë auditimit. Kam pyet mas 2 muajsh, më kanë thonë i kënë rregull dokumentat. Se lozin me ne kështu, se talën me ne qytetarët e shkretë. E qartë, mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që zgjodhe emisionin tonë për të ndarë me shqetësimin pra me publikun. Shpresojmë që institucionet të dëgjojnë dhe të vënë veshën për problemet tilla, sepse me të vërtetë qytetarët kanë halli, kanë probleme dhe që sorollatin prej vitesh për të marrë diçka që në fundit u takon me të drejtë, aq më tepër kur janë të rregullt, kanë paguar dokumentacionin e nevojshëm, siç tha zotëria në fjalë. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Gjithashtu do rime për emisionin. Po, më thuaj. Përsa i për protestës datës 8 të Korrikut, aja më valet nga urdhri që do t'japi bashkë. U pa në protestën e funit. Që basha po një thirrje që merë një fëmijë, merë një grata, që merë një dilin protestë të jetë paqësore. Po. Kjo nuk u thënë protestë të tjera para kësaj. Përkundërzi, në protestë të tjera para kësaj u thirrën njerëzit dhe u furnizuan me molotov, flakadan, ke magazina Shtypit. Edhe gjithësisht. Për t'i përdor ato si që përdorën. Përderisa një thirrje të tillë basha nuk e ka bërë, pra unë i shkoj sa shparas, që ditën e hënë ai kontingjentit që basha ka ngarku për të prish dhe për të shkatëru metropolin shqiptar dhe institucionet shqiptare do t'i furnizojnë me flakatan, molotov e tjerë. Si përfundim, nëse basha do të shpreh dëshirën që të mos bëhen të dhunshme, do të bëhet. Ky është problemi kryesor, zoti Besi. Nuk është sepse qytetarët që dalin për dështore të nuk dalin ato pa urdhën. Kështu që nëse nesër basha do të marrë fëmijët dhe gruan, besoj që do të jetë qetë. Unë uroj që të jetë qetë, se mjaft e shkatëruan qytetin, mjaft e dojgjën qytetin, mjaft i dojgjën institucionet. Institucionet janë të popullit, nuk janë as të Edi Ramës, as të Bashës. Nuk merret pushteti me dhunë, me djegje dhe me shkatërime.
merret vetë me votë. Prandaj, zoti Basha, aq energji sa ka harxhu duke bërë punë të mrevshta, do t'ishte shumë më i favorizuar të bënte politikën e tij në parlament dhe të dilte shumë i fituar. Përderisa ky pretendon që do 85% janë me të djathtën, urdhërozeni, po i nuk ka asnjë shpresë, as PD-ja, as DSI-ja. Mundohen si me thirrë njerëzit, me coptutje, me ngatru, me bërë ata imazhin e keq para ndërkombëtarëve dhe shqiptarëve në prag të marrjes të qenies së negociatave për në Bashkimin Evropian. Ju uroj zotit Meta shërim të shpejt mendor, se Babaza Shkeli është zakonisht antipopullore. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë dhe të jetë me tërmet përfaqësuesi i popullit. E këtij komunikimi të drejtë për drejtë, mendimin edhe të regjisë do të kalojmë tek një telefonat tjetër për të përcjellë të tjera mendimet të qytetarëve. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Po jeni në emisionin. Po, më thuaj. Jeni nga një televizion shumë i bukur në gjitha anë. Faleminderit. Sa për protestën dhe sa klasë Po. I ndëgjoj shumë nga ata qytetarë të bullë. Desha veç një pyetje që o baj. Qa kanë pa prej këtij Edi Ramës? Qa u të mira u ka sjellë? Vetëm poshtërsinë të gjitha anë, vetëm drogë, poshtërsi, vjedhje, grabitje, dhonë. Qa nuk e di që si të shpjegoj më shoku. Qa kanë pa? Mbasa me edhe i pyetje. Qa thonë përse flasin protestat qeta? Në tonë botë e ke pa protestat në Francë. Je pa protestat në Greqi. Në tonë botë ku bëtë protesta më të dhunshme. Po, në Francë është ngritur populli, jo partitë politike, ka një dallim shumë të madh. Po, populli, edhe unë thamë populli jam unë. Dakor, po. E kuptoj, po ti del dhe gjithë ne shqiptarët, se nuk e kam vetëm për militantët e njërës parë, po edhe Partia Socialiste kur dilte i thëriste vetë, edhe Partia Demokratike i thëriste vetë, nuk është se ngrihet populli dhe thot tani stop, nuk ka më politikë. Edhe atë demonstrantë atë dirava me 21 janar që ndodhi protesta, atë kush i qeta që uranë bulevard. Po, e qartë, pra, gjithmonë ha populli, si nga njëra palë, si nga pala tjetër. Sa makina policie janë djegat radhë, sa makina policie i ke pa veti. Ka bërë vetën protest që përba Partia Demokratike nuk ka thëj asistami një makine policie. E ke pa vetë. Në tonë bërë protesta duhet bërë të dhënë për shokë. Nuk ka protesta që thonë ta komunistës që në mësinjet në vonë. Ta janë akoma me në bërhojshën për shokë. Në mëtën. A demokracia nuk vjo me komunizëm Shqipëri për shokë. Asë në bërë. E qartë, mirë. Të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejtë për drejtë dhe që ndave mendimin me ne. Do të shkëputemi sërish për një hapësirë të shkurtër publicitare, për të rikthyer sërish pas pak në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit. Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit. 65% mendojnë që nuk do të ketë akte të dhunshme në protestën e opozitës nesër duke nisur nga ora 20, ndërsa 35% mendojnë që po do të ketë akte të dhunshme. Jemi duke pritur telefonatat tuaja që prej orës 7:20 minuta kur kemi përfunduar gazetat, ndërsa në këtë moment do të rinisim sërish komunikimin pra në këtë pjesë të fundit. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Do të shkojmë tek një tjetër komunikim në këtë momente. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, faleminderit që bëhet pjesë e emisionit. Unë mendoj se Partia Demokratike do ta heqin nga fjalori fare emrin. Historia sa ka qenë regresive që nga krijimi i saj. Mos harrojmë vetëm një marshin e vitit 97, njolla më zezë, kur presidenti në atë kohë Sali Berisha i vuri zjarrin Shqipërisë, u gdhir gjithë Shqipëria në kaos, u hapën burgjet, u shkatërru ushtria, ndërhyri organizata e Kombeve të Bashkuara, u shpërndan mbi 500.000 armë të lehta kaluan durët e civilëve, krim i pa dëgjuar, i pa ndëshkuar.
mbetën në çfarë them unë veprim kriminal, edhe vazhdon përsëri është shumë e dhunshme. Partia Demokratike nuk njeh me Lulzim Bashën pasardhës, nuk njeh vetëm skenarin e dhunës, e cila po e mban në një trishti, në një tension shumë të madh, po i shkakton shumë dëme të mëdha popullit shqiptar. Këtë duhet ta dije çdo militant i Partisë Demokratike që kryen dhunë, që dëmton pronën e përbashkët, që shkatron unitetin, në kryesori është uniteti. Uniteti e shqiptarëve në botë po shkatërrohet imazhi, edhe mojmë atë pamjen e argjive politik, jo të burrave të shtetit. Të braktisësh altarin e demokracisë që është kuvëndi, aty është kuvëndi, me kuvënde zgjidhen, i kanë zgjidhur që në kohët më të lashta shqiptarët mos marrëveshjet. Me kuvënde zgjidhen sot në botë. Këto braktisën kuvëndin, e kthyen kuvendin në arend gladiatorësh, me qizme, me bojzeze, me budalliqe, me molotove, me fishek zjarre, putën edhe gishtat e asaj vajzë police e lanë sakat shkretën. Pa që atëherë unë do të them kështu, do të them t'i bëjë thirrje çdo shqiptari, që sekreti i Partisë Demokratike është vetëm dhuna. Sekreti i Partisë Demokratike është shkatrimi i Shqipërisë. Sekreti i Partisë Demokratike e kësaj fuqia është vetëm shtazarake, nuk ka asgjë të mirë për interesin e kombës. Këto janë egërsira që thithin, kërkojnë vetëm gjak, dhe nuk janë ngopur me 10 protesta, me 100 akte dhune, po këto janë nuk i zë gjumi pa gjakore. Ndryshe, po mundoj gjaku, ato do të rrihen on njëri me tjetrin, ose do shkatërrojnë Shqipërinë. Është e turpshme që ne të bëhemi argjit e Europës. Është e turpshme, në vend që ne tani të bashkohemi, të bëhemi grusht njëri me tjetrin dhe të tregojmë edukat përpara Europës. Si më thotë Europa që unë pranoj kur shef Molotov, shef Budalliqe, shef kërcen Lulzim Basha si argjin, i hajdut, i vras. Këto e vras, more, o zotëri, si mund këto kanë regjistruar terrorizm në popullin shqiptar. Këto duhet i bëjë thirrje e Shtetit Bashkuar Amerikës t'i fus Partinë Demokratike në listën e terroristëve. Dhe ato tre kryesor, Lulzim Basha, Sali Berisha, e gjithë me radhë, me flamur noke, me gjithë. E qartë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat, sepse jemi tashmë në pjesën e fundit dhe duam të marrim sa më shumë mendime. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Po, më thuaj. Unë kisha disa mendime të tjera. Po. Ndryshe nga çfarë diskutojnë njerëzit për shembull ti Besnik. Besart, po. Besnik e ke? Besart. Urdo? Po. Po Besnik. Unë e kam Besart, po nuk ka rëndësi shumë emri. Këtu është një shoqëri, o Besnik. Po. Këtu është një shoqëri e pa edukuar në pikpamjet të arsimimit perëndimor dhe ati liberal. Po. Më dëgjon? Po. Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Sepse jemi një shoqëri që mendojmë se dim demokracinë, por faktikisht neve ajo po na fundos më shumë. Ky mendim, vetëm ky mendim, neve po na fundos më shumë. Dhe kjo i detyron që ne të kemi më shumë militant se shoqëri civile. Më kupton? Pra të kemi më shumë militant se sa shoqëri civile e cila është për vlera sociale dhe drejtësi. Pra, në qoftë se do të kapemi te kjo terma e fundit, drejtësi sociale, drejtësi të përgjithshme dhe drejtësi sociale, pa drejtësinë
që po e vë me aq mundë dhe me djerës. Pa shtetin e së drejtës ku futet shteti juridik dhe ai social, nuk mund të ketë mirëqenie dhe e kanë të kotë ata që protestojnë me dhunë. Në asnjë vend të botës, aq më tepër me protesta politike, nuk mund të rrëzohet asnjë qeveri sepse demokracia ka rregullat e saja, të cilat janë etika, morali politik mbi të gjitha, prandaj njerëzit nuk shkojnë nga mbrapa. Në qoftë se Partia Demokratike me 11 protesta e pa që shumica e popullsisë nuk i shkon nga mbrapa, pse more zotëri vazhdon? Tjetër, kur ti nuk pranon atë që është çelësi i zgjidhjes së të gjitha problemeve, dialogun, për çfarë proteston? E mund të shtrosh me mira pyetje këtu. A e kupton se sa nivel të ullët politik kanë udhëheqësit tanë, të cilët i kanë vënë vetes lider, por ata kanë egoizmin mbas të cilit fshihet lufta për pushtet. Çfarë është egoizmi? Filozofët thonë kështu. Egoizmi nuk është në gjendje, domethënë, të mbroj veten e vet dhe jo të shëroj plagët njerëzore. Po. Pra, si mund t'i shërojnë këta plagët njerëzore, më falë, po bëj një leksion kështu, po. Si mund t'i shërojnë këta plagët njerëzore, kur ata kanë vënë, pra, ku e kanë shërimin e vetvetes ata, tek paftësia, tek vënia partitokracisë mbi institucionet. Po. Pra, gjithë kjo, shiko, unë kam bërë një artikull te gazetat Dita, më datën 22 qershor, si përfaqësues i shoqërisë civile. Po. Dhe titulli është kështu: a duhen reforma për edukimin qytetar, për të drejtat njerëzore, për liritë sindikale? Është fatkeqësi kombëtare. Ne na duhet një përmendore uniteti. Ne na duhet në radhë të parë të vëmë shtyllën kryesore unitetin. Ndodhen njerëz atje që policia me një dorë e me një sy i la duke i tërhequr zvarr, por kur erdhi puna presidenti francez sa kështu, një diskutim mbarkombëtar dha për unitetin. Megjithëse fajtore ishte policia dhe protestat e vrrullshme. Pra nuk zgjidhim asgjë si shoqëri. Dhe prandaj po zgjatemi çik në këtë problem, që është problemi i shoqërisë tonë ti. E qartë. Zoti moderator. Problemi i shoqërisë tonë është keqja e konfliktit dhe kuptimi një shoqërie në paqe dhe në demokraci, me etik, me moral, me shkencë, me dije. Dhe kjo është dhe detyra kryesore që politikbërja ja cakton vetë demokracia politikbërjes. Pra është detyra kryesore e një politikbërje. Në qoftë se ajo nuk bën këtë, ajo është larguar nga të gjitha realitetet demokratike. E zjatëm. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Do të shkojmë tek telefonata e radhës, 6-7 minutat e fundit të komunikimin tonë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Faleminderit. Po, më thuaj. Për temën pak, se nuk e... Jo, po flasim për protestën e nesërme të opozitës, më 8 Korrik, dhe a mendoni që mund të jetë mundshme pra një moment kur duket se Partia Demokratike dhe sidomos Partia Demokratike nuk ka më çfarë të humbë sepse nuk ka asnjë lloj përfaqësie as në pushtet vendor apo në ato qendror. Po, faleminderit. Për sa i përket temës, po, ka mundësi të jetë dhunshme sepse Ilir Meta në këto momente të shihni këtë po kritikojnë gjithë ndërkombëtarët, po e kanë vu me shpatlla mas mujt. Edhe Sali Berishën, edhe Lul Bashën, Monikën, po këto janë njerëz që nuk duan drejtësi, nuk duan reformën drejtësi. Dhe ka 6 muaj, ka 6 muaj që Europa, bota, po i flasin, edhe ai Soreka që Ilir Meta, presidenti jonë, që i thot që pse s'ke ndërhyr ti, ta shkujtu Ilir Meta ditën e funit, po ai plasi shketi ka 6 muaj që flet, ore bashkohuni, uluni dialog, ore bisedoni, sepse për hapjen e negociatave, ato nuk duhen e zotni, po mirë populli jonë me 100 karan. Po su hoqëm këto,
të bëhet reforma, ore e presim me çdo kusht reformën drejtësi në Amerika, në Europa, sepse ky popull kalon 30 vjet, unë jam bën 70 vjeç edhe nuk po shoh ditë bardh nga këta politikanë. Çka kërkojnë më këta, unë s'e kuptoj. Fëmijët e vet i kanë rregulluar me flori, me parë, me shtëpia jashtë shtetit. Populli do që janë sa këto që i vjen mbrapa në përgjithësi janë njerëz që duan të hajnë kurriz tyve shumicës që janë edhe duan 2 punë, duan 3 punë. Vjen keq për sa analistë aty në televizor, vjen keq se janë sa analistë që gjoja hiqen sikur janë pedagog, janë profesor, edhe marrin 7-8 rroga, kur vjen Sali Berisha e lut Basha në pushtet, Ilir Meta, edhe tash vanë sikur janë shpëtimtarët e Shqipërisë. Po jo më zotni, jo. Foli paktën, ore. Po. Si duket është larguar telefonata, falenderojmë zotërin që bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Po, për sa i përket temës, a do bëhet problem rrëmuj greva, jo? Besoj se jo. Sepse PD-ja i ka bërë qeta grevat, protestat. Pavarësisht se ka qenë një flagrant në Gjavë le, Molotov që thonë Molotov hell tankun në ajër, nuk e dim që është Molotov jetë. Kanë qenë shishe me karburant dhe shnet, nuk kanë qenë Molotov atë. E para dhe dyta, është drejta e saj legjitime dhe është ka plotësisht të drejtë të bëjë grevë. Sepse kanë votuar dhe nuk kanë votuar, jo zgjedhur, dhe nuk kanë plotësuar numrin e tyre të popullatës. Pavarësisht janë mush koshat plot me letra, emrat nuk janë. Ose janë fut skeda, janë fut karta identiteti pa qenë njerëz aty. Që janë registruar. Ka shku një person, ka shku 100 karta. Kupton? Prandaj, Edi Rama, për mendimin tim, nuk ka marrë as një kokër voto dhe nuk e do populli, zotni. Le që thonë ata. PD-ja është në drejtën e saj legjitime. Do të bëjë protesta deri sa këta të ulën në gjujë, për ndryshe s'ka. Dhe që flasin njerës këtë në këtë, a i ka dalë një gjë lloj përgjimi edhe thot nuk jo. Unë thamë, ja ujku të thuj që e gjurma. Unë habite më burri dhe që në otë në Shqipëri. I në bëbë me hikë në aftu, me gjithmen i në bëbë për të hikë në aftu, dhe që s'kena ku shkojmë. Mirë. Shumë kesh shenja. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e fundit, kemi dikute 2 minuta në dispozicion. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Veti urojmë shëndet një nga të parë dhe urojmë për atë punë që bën një zakonisht të mirë. Faleminderit shumë, më thuaj. Dëgjoj. Po. Unë kam një problem tjetër. Jo unë, po i gjithë qyteti i Durrësit. Po. Kemi pas kryetar bashkie Evangjul Darkon. Po. I cili në mbajti 11 vjetë e gjysmë me gjallë, vetëm me shpres. As gjithë të mirë nuk në bani në lanë në batardi. Po. Që bani ma në fund. E pa që Edi Rama e shkarkoj atë, edhe futi kandidat tjetër, që bënë këj. Për të dëndëshkuar këtë popull që e dëgjoj me fjalë 11 vjetë, vajti këtyre kompanive të transportit, mori vendim dhe i dha të drejtën që biletat të bëhen 400 lek. Po. 400 lek, po. Tirana ka një farë të drejtë që ta bëjë, sepse kombinat, Kino Studio është një distancë gjatë, ose uzinë e traktorave të instituti bujësor është një distancë gjatë. Po, që të marrë që distancën e Porta Romanus, apo plazhit dhe të Plepat, janë 4 rrugë që të plotësojnë këtë rrugë me fjalë që bëjnë autobusët e Tiranës, institut. E kuptoj, për të mos u zgjatur se jemi në fund fare. Pra ti mendon që Evangjul Darko nuk ka bërë për Durrësin. Që në dha një peshqesh të madh që tani gjithë populli i Durrësit do ta vuajë këtë. E qartë. Keni diskutuar me kryetaren e re, u ka premtuar që mund të zgjidhet, mund të ulet çmimi ose të paktën mund të përmirësohet shërbimi? Ako më në detyrë.
Jo, po gjatë fushatës se kam fjalën, kur ka ardhur për të takuar, se sigurisht... Nuk ka, dëgjo, ky nuk ishte për lajmërim as kur gjë, vetëm se sa erdhi data 1 dhe na bombardoi me një 400 lekë biletën. E qartë, mirë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Shpresojmë që nëse nuk mund të ketë një rregullim për çmimin e biletës, të paktën të ketë një rritje të cilësisë. 65% jo, 35% po. A mendoni se do të rikthehen aktet e mundshme në protestën e opozitës? Ky është rezultati deri tani. Vazhdoni të votoni tek shqiptara.com dhe Report Televizion në Facebook. Unë duhet t'ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Menjëherë pas pak vin sërish titujt kryesor të gazetave. Vijoni qëndroni në Report Televizion. Bashkë takohemi në fleshën informativ të orës 10. Deri atëherë, mirupafshim.